Allahu Akbar. Politikanët i kërkojnë her pas here njëri tjetrit të sakrifikojnë interesin personal për të mirën e vendit. Shpesh është interesi publik ai që bëhet kurban. Në ditën e Kurban Bayramit, shumica politikanëve preferuan të urojnë një ditë më herët në rrjetet sociale. Urimet e zakonta ku nuk u pa ndonjë autokritik. Presidenti i Republikës, i cili feston një herësh edhe ditën e emrit të tij, shmangu vizitat në selitë fetare këtë të mërkurë. Kryeministri nuk e theu traditën e tij. Ai uron të gjithë besimtarët vetëm në rrjetet sociale dhe nuk bën aktivitet publik apo politik gjatë festave zyrtare fetare. Nuk zhgënjeu as kësaj radhe Lulzim Basha. Megjas, qokat në shtëpitë e klerikëve do t'i vazhdojë pas 29 korrikut, kur të bëhet zot i shtëpisë blu me qira. Leturojmë nga zemra. Ndërsa Sali Berisha u pozicionua pas një telefoni për të regjistruar një video mesazh. Si rrallë herë, mungesa e Ilir Metës u ndje në komunitetin musliman, por më shumë tek Babamondi. Kreu i shtëpisë së Liris uroi një natë më parë përmes një postimi. Megjithë këtë, selit fetare pritën mysafir, diplomat dhe politikan. Çdo qytetar i mirë, çdo tironc i mirë e di kush është nevojtar tek lagja vet, tek mahalla vet, tek shkalla vet, edhe një gjest bamirësie sot do ishte vërtet i çmuar. Solidaritet e humanizëm, mbarësi, shëndet e gëzime në çdo familje, gëzuar.